nga studio numër 3 Top Channel, ky është Më lër të flas. Sonte me Tauland Balla, Juli Xhokaxhi, Dashamir Shehi, Gentian Zenelaj dhe Casey Tola. Zonja dhe zotërinj, mirë prisni Donald dhe Romeo Veshaj. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në Më lër të flas. Mirëmbrëma gjithë. Faleminderit shumë që na ndihni. Faleminderit shumë që i keni vendosur të premtes tuaj një emër. Emrin tim, jo Donaldit. Emrin e emisionit do të thon. Okay. Apo njerëzit nuk flasin kur flasin. Sigur ka filluar kjo fushata? Unë ka filluar. Që ti bëj fushat vetes Donald. Ah, ti e mësuar me fushatë. Po normale, është shembull, okay. Është shembull për Donald. Okay, Romeo, çfarë i premton ti njerëzve? Sepse në fushatë duhet premtosh. Çfarë? Gjithkohësh janë. Okej, nëse jeni duke më ndjekur tani, nëse jeni duke më parë tani, puthni televizorin dhe do ndjeni më mirë. Ky është premtimi jot. Ky është premtimi im, bravo. Okej. Ne sot... Be pak, ma kap që kamera. Dale. Tu. Këtu, jebi që. Come on. Ha. Okej. Të puthëm. Të puthëm. Okej. Do flasim për premtimet elektorale, do më. Po. Premtimet e fushatës. Jemi në muaj zgjedhor, mo. Po sa adrenalin keni brënda vetës tuaj, mo. A e ndjeni pak të fushatën apo jo? Ha? Shumë? Ha? Shumë, ha? A keni më shumë shpres për jetën? Ha? A qeta me bugur? A qeta me bugur? A ndëroni me bugur? A ju mbushin premtimet e fushatës apo jo? A jeni gati të përfitoni transportin falas? Okej, unë dyshoj pak të kjo. Se dyshon? Po dyshoj pak të kjo. Se dyshon? To premtimet elektorale Donald transportin falas. Po si ju bëka transportin falas, transportin falas? Ku do të dalja i me këtë transportin falas? Do të dalja që të gjithë njerëzit të jepi në për autobus, me antitjerës me vete, të gjithë të mbushen autobusat të të. Unë falas të gjova, unë do t'alë makinën time në shpje dhe... Po mirë, po ata që... Mirë ti që ke makinë, po ata që ka nevoj realist për t'i hipu në autobuz. Ata do ndjekin autobuzin, avash në këmë. Se si do që tjetë, autobuzi avash jetësën. Po? Shikuanën e mirë, jemi qyteti i sportit. Që jemi? Qyteti i sportit, që jemi? Këtë tjetëri do nga bëj sport fare. Kërë qyteti i sportit. Qyteti i sportit. Këtë do nga bëj hedhje shtizë. Ne jemi të gjithë atlet. Zemra, do t'a ishni këtë barkun. Do t'a ishni. Sepse do mbushen autobuzat se janë falas. Do mbushen autobuzat edhe ne të tjerë në këmë. Do t'i ishni këto. Kjo është pjesa me vështirë. Në fakt, kjo është pjesa me vështirë. Edhe këtë t'a hesh vetëm transporti falas. Po, okej, shumë e ndoj unë. Do vdisja, do kisha shumë dëshirë që ne të dy të bënim një garë premtimesh. Garë premtimesh? Një garë premtimesh, si që po ndo tani në fushatat elektorale. Po pra, sepse në përgjithsi, tani të gjitha këshu këto premtimet, besoj se janë që këshu futuriste, janë pak kotë në ajer, e guton? Që pas zjedhjeve, që vështirë, o sa e vështirë do jetë. Do bëjmë premtime? Po. Do bëjmë premtime. Ah, tu në foltore, pa tjetër. Bëjmë një garë. Bëjmë një garë, Donald. Do bëjmë një garë. Bëjmë një garë. Unë dhe ti. Okej? Ti bëjë ramën. Unë të bëjë ramën? Po, unë... Se bëjë do të ramën, unë bërë. Se unë jam me apandesit. Rama e ka e që apandesit. Ti bëjë ramën. Po, se bëjë do... Nesë, do mundohen. Ti bëjë ramën. Po. Unë do bëjë Berishën. Fazet e Belindin. Jo, jo, jo Belindin. Belindin se bëjdo të, nëse transporti falas, nëse bëjdo të. Oke. Aje bën, ta bëj. Oke. Ti do bësh ramën, unë do bëj Berishën, oke? Dakord. Atër, popull i nderuar, me ne në krye shëndetësia, nuk do tjetë falas. Nuk do tjetë falas, se me ne në krye, ju nuk keni për të sëmurur kur. Ne ju premtojmë, se nëse ne do të vim pushtet, nuk do të ketë ma së mundje. I pari që do së muret, ka numri tim të telefonit, ti bje, do t'i them, s'ka mundësi. Dakor. Ky mund t'ishte një premtim, Donald. A, në këto premtime të fushatës. Një premtim tjetër është, përshëndetje, nëna, motra, teze, hala. Në qeverisin time ju plotsoj dhe zotohem që do përmisoj cilësin e djelit. Shiu do bjerë më but dhe ju bashkë me ne, bashkë me Shqiprin,
do të mund të apini shiun. Uj, nuk ka, po do kemi shi. U se lezdesh. Mendoj, po në këto përmë... Po, e egzacim. Si përto premtimet e tyre. Një egzacim tjetër, një premtim tjetër. Të ndirë, zërja zëti. Ju premtoj se do të blej me kombëtarën tërë, do të luajnë sportiste mi njohur, Messi dhe Ronaldo, do t'i bëj bashkë. Kame i ba bashkë. Do t'i shihni të kombëtarja jonë, si bashkë qeverisja jonë, dhe Shqipëria do të fitoj kampionatin botëror. 100% po të vi Berisha. Sepse ju bas fitoni, apo? Sepse ne pa ata të dy bas fitojnë. Ata me Messi dhe Ronaldo bas fitojnë. Nëse vjen Berisha, plako e mban këto. Okej. Si puna atyre kompjuter. Çdo familje do të bëhet me një kompjuter. Okej. O zot. Elektorati im dhe unë përpara jush me votat tuaja do sjell Akropolin në kodrat e liçenit. Zotohem për para jush që përveç Akropolit në kodrat e lishenit do sjell dhe perëndit greke të cilat do flasit gjitha Shqip. Po normal, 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 sepse detin ua fala unë, që që okay. Kjo nga kam bjetur. Figje, re malaka, figje. Okej. Kjetë tjetër? Një premtim tjetër që mund tjeti Berishit, si premtim tjetër mund tjetë. Të ndërë, zërë, zërë, ty. Unë do të bëj për ekonomi shqiptare, sepse kam mikë Elon Muskun, të japë nga 3 milion lek për shdo familje shqiptare, pa diskutim. Dhe naj kompjuter, petum 3, pa them, për petum 2, e petum 1, pa tjetër, pa diskutim. Shqiptarët e skeci, i hanë të gjitha këto, më shqiptarët e skeci. Një tjetër premtimi lezese, më shë shkolla e Harvardit do vi me pikë qëndrore në Shqipëri dhe në Tiranë. Harvardi do ketë klasat e veta gjitë me piramidën. Aty... Zitoni për prenotuar lokalit tuaj! Po, se vërtet. Gjitë me piramidën. Se vërtet. Po në i premtim tjetër. Jo, unë mendoj se ta mbylli me premtime. A, do të ketë dhe plazhe nudo. Do të ketë plazhe nudo. Atë vide unë. Atë vide unë të lajmë aty. Ose të marrë një lokal për balë aty e të shofë e të pinjë puro. Pa tjetër... O, moj liri. E, pa, pa, sa bugur lashti. Pa tjetër, pa tjetër, vetëm se ty do duhet të t'japim uj me klohër. Me uj, pa uj, muas... Mua me shef si uj. Po, pa tjetër. Oke, shumë. Miro me onë. Ka që ishin premtimet e fushatës... Që nuk janë shumë të qudishme këto tonat, sepse premtimet e... Unë besë se këto tonat nuk është të kanë ajdalim në to... Këto dhe hajnë, orë, të gjosh premtimet e politikanë dhe sot? Po. Ja, t'i gjoj, ndjekim insertin. Oke. Idej të tila janë shumë, por vëndin e pare zë ajo e Majkos për ndërtimin e një tuneli që do t'liste Shqiprin me Italin. Përmjësimi cilëcisë të djeli dërërës për zonë në plajit. Djeli dërërës, po përmjësimi cilëcisë. Las Vegas në Shqiprin. Do t'bëjmë zdo gjithë ka përcemi në berin që t'jemi komë me ta rratlata. Dhe ne do t'a realizojmë zbashkë. Këto janë pak nga premtimet elektorale ndër vite. Ndërtime të këtiga nuk do të ketë. Televizioni Shkumbini Channel si pas modele më të mira Milan Channel, Inter Channel dhe kështu me radhë. Dhe pika e fundit, binjakzim me ekipin e Lazios. Dhe mbi gjitha një premtim që mund të bëjmë që tani nuk do vjedhim në mënyrë kaq flagrante sa që kanë bërë. Do vjedhim më bukur. Transporti me tram do të ullë kostën e përgjithshme të transportit në qytet. Historia tramvaj në Tiranë është bërë shumë e famshme. Njëra palë propozoi 6 tramvaj, që ishte pala fituese dhe pala opozitare fitoi propozoi 4 tramvaj. Në fakt, të dy palët patën mundësi për qeverisë së Tiranës dhe së Tirana vazhdon të mos ketë asnjë tramvaj. Ne shpërmtuar biblioteka të mëdha publike, qendra të mëdha arkimi, qendra të mëdha leximi, që nuk ekzistojnë, projekte të mëdha strategjike, linjë korridore në Malinzi, linjë korridore me Kosovën, aeroport në Sarandë, aeroport në Gjirokastër, pastaj aeroporti i Vlorës. Historit tila që kanë ngellur gati si në kujtime, si raste tipike, ku politikanët ju vetëm gënjejnë, po gënjejnë është në praqesës si vlerë. Mos mbajtja e premtimeve elektorale, një fenomen shqiptar apo botror.
Nuk mendoj që gjithë botën është në shumicën e vendeve ballkanike normal që një pjesë e madhe për ty nuk bëhen. Por politikanët kërkojnë falje publike, kanë sensin e masës, tre kryeministrat e fundit britanik të terrorizuan për shkak të mosmbajtjes premtimeve të tyre. Nuk keni një rast të vetëm. Kur një kryetar bashkie në Shqipëri ka deklaruar në publike që unë nuk rikandidoj për shkak se nuk kam mbajtur premtimet elektorale. Sipas politologut Afrim Krasniqi, shqiptarët janë viktimë e pushtetit dhe shpresojnë dritën në fund të tunelit. Po çfarë mendojnë vetë qytetarët? Asë gjosmojnë. U 24-or, ku kanë të palatet e vjetra u 24-or, ku kanë? Rritin e pagave të pension ministeve. Se kanë bajt, janë premtu, janë premtu. Ato i mbajnë që që me te, si me ndoni, nuk i mbajnë? Nuk nga përqenë asë njëri. Faktun si gazetare me ndoj që nuk mbajnë, këshu që. Gjitha kënjështë. Ta vetëm që ose kanë nejnë i shenja skleroze, se s'ka mundësi. Jemi në studio me zotin Taulant Balla. Shumëfanderit, shumëfanderit që jeni sonte këtu me ne. Sa lezeshëm. Zotin është shumë e lezeshme. Mirë se erdhe, zotin Taulant. Shumë e lezeshme, sepse për asnjë s'kam përtitur kaq shumë. Sa për ty, do më si ka mundësi. Çfarë ndodh me ju politikanët në përgjithësi? Vedëm për para. Vedëm për para? Ja, ka që ishte. Slogani për këtë ndjeshëm, edhe në publik. Zoti Taulant, çfarë komenti keni për gjithë pamjet që sa po transmituam? Për gjithë premtimet, atë bënd i shka për shtypje? Ta bëjmë pak më reale për jodim. Unë jam një prej drejtuesve të Partisë Socialiste dhe pavarësisht ajo që thatë ju, për shumë gjoja, pash për shumë që Afrim Krasniqi thasë se në 2011-ën jo njëra palë premtoj ka që nuk është vërtet. Njështër, gjithë din që nuk ka pas në i premtim nga ana e Edi Ramës në 2011-ën Tram. Tramin e dini kush e ban autorsin dhe që dini dhe si përfundoj historie Tramin në 2015-ën. Po ndërtimet e këtë diga, le themi... Shko, jemi një moment të rëndësishëm që mund të themi një të vërtet madhe për premtimet. Në vitin 2021, dy vite më parë, se jemi fix dy vite pas zgjedhjeve të 25 prillit 2021, ju po të mbani mend, ne nuk kishim një premtim fix se sa do tjetë paga minimale në ekonomi gjatë këtij mandati, dhe ndërko kishit një premtim nga ana e Basha Metës aso kohë, po dhe Berisha Brënda, si gjithmo, që thamë që brënda mandatit të tyre, nëse ata fitojnë 2021-2025, paga minimale do të bëhet 380.000 lekë. Ky ka qenë premtimi, merreni, verifikojeni. Dhe ndërkohë që këtë muaj, ne e kemi 400.000 lekë. Po pse pikërisht këtë muaj? Ju lutem, më falë. Po është sepse ekonomia është diçka që e ecën, dhe natyrshëm kur arrin një moment, a rrezikon kjo për një kolaps për biznesin? Nuk ka asnjë kolaps për biznesin. Pra, ta mbaroj argumentin e parë. Pra, këta e premtuan 380.000 lekë, ne kemi bërë 400.000 lekë në gjysmën e mandatit tonë të ri, të tretë, dhe mendoj, dhe jam shumë i bindur, sikur se është dhe kryeministri, që do ta kemi pagën minimale në pranverë të 2025-ës, diku ke 450.000 lekë dhe dëshira jonë është që të arrim një kohë shumë të shkurtër, një pagë minimale 600.000 lekë. Okej, po një stat, zoti Balla, që tregon se 1/3 e popullsisë është duke u varfëruar. Unë mendoj që nuk ka qytetar të Shqipërisë, të gjithë shqiptarisë nëse doni, që thotë që shiko, ka më nevojë për të bërë një ndërhyrje në sheshin Skënderbej. Mendoj që një shesh shumë i bukur me një parking në toksor, me gur nga i gjithë trojet shqiptare, është një gjë. Okej, po sido që tjetë kemi premtuar. Jo, me që e kanë bërë këta. Po. Do vim ne, do e prishim dhe do shpojmë i vrim të poshtë. A si beqa që nuk janë për të që është do qeveri kur vjen hetë poshtë atë që shë shfarga për një që këta thonë do përmirësojmë rrezet e diellit. Po përballun ju. Të ashtë si të hysh në debat me këta. Si mund të bësh ti këtë gjë? Po mirë, okej, po. Ti mund të ballafaqohesh me opozitën. Me këto argumente ti ke shumë kollaj që të hysh në debat me këta. Ndërkohë qeveria juaj... Ajo që ju thash për pagën minimale, është thelbi.
Ata pa ditur ende ne ishim ende në thundrën e efekteve të pandemisë, të tërmetit dhe nuk thonim dot se sa do arrim ta kemi pagën minimale, sepse kushtet ishin tilla. Dhe nuk hym në këtë debat. Ata than 380. Tani do ishte të paktën e udhës që thonin, shiko, ne e premtuam për 4 vjet 380.000 lekë. Kta bravo e qoftë, okay, sepse po kapemi vetëm te rroga, po dhe premtimet, le të themi, e palës tuaj, kanë qenë, zoti Velia i ka thënë që nuk do të ketë ndërtimet e diga, apo jo? Që sot ndërtimet e diga Fred Peza, Binjakzim me Lacion, që shkole ku juaj, apo jo? To janë premtimet e palës tuaj. Që ta dini se... Se ata thonë përmisojnë djelin, ju thonë i Lacion. Falë, e para kjo gjëja e ndërtimet e diga, duhet ta dini që lejet të diga janë fituar me vendime gjyqësore. Me vendim gjykate po ndërtojt e në sheshi Skënderbe? Në ku ka sheshi Skënderbe po ndërtojt? Gjitur, mbreth e rotull, është sheshi këto, nuk ka më sheshi. Para është që e fyri gjitur të sheshi. Para është që sheshi, unë mendoj që sheshi është një vepër e bukur që bënë krenar qdo shqiptarë për mënyrën si u vendosën gur nga gjithë plaka, nga mermer nga gjithë vëndet e Shqipëris dhe jo vetëm. Tani, unë nuk jam kam ardhur këtu të bëj diskutim bi arkitekturën e sheshit Skënderbej. Jo, jo, ne po flisim në përgjithësi për me qenëse ka një që është i gatshëm të premtoj çdo gjë, si ky kandidati i Lirmetës në Tiranë, formalisht bie është kandidati i Lirmetës. Doli me kishta lartë. Po çfarë mendimi ke tani për këtë? Majta zgjata para mrapa. Zoti Balla, çfarë mendimi ke për këtë posterin? Të. Eri të Të Belindit. Po lajthit njeriu çon. Lajthit. Po. Po. Lajthisin këshilltarët. Okej. Po ne mos dorsta. Ja pyetni. Ne në Shqipëri e kemi fyrje. Ne kemi fyrje. Ne kemi fyrje. Do në botë. Kur janë xhirat e qytetarëve? Del edhe bën poster. Okej, dakor, mos po imiton çik Ramën ai që thënë ata tabu se Rama kur u fut si kryetar bashkia, domethënë ishte çik inovator me këto me këto veprime që mund të bënte, ishte çik avangard Rama kur apo jo, kur u bë kryetar bashkie. Mos do të imitoj pak Belindi Rama. Unë rrezikoj, unë mendoj që Rama është unik në ato që ka bërë që ditën e parë në politikë dhe vazhdon të bëjë, kështu që normal se nuk besoj që ky është rasti më i mirë për ta Meqense jemi duke folur për Ramën, më trego pak pse në posterat e fushatës vetëm përpara është vetëm fotoja e Ramës. Ure, si nuk ka kandidatë foto. Nuk ka foto të asnjë kandidati tjetër. Vetëm foto e Ramës me ngjyra, Meta dhe Berisha shkeci më dhimë se naj shumë i ke Bardhezi posë. A janë zjedhe vendore këto? Ajo që nisa të jutoja, edhe pse këto zjedhe duk janë zjedhe lokale, administrative, për sëri brënda tyre ka një vendimarje politike të dhe një vendimarje shumë të rëndësishme për çdo familje shqiptare, çdo qytetar shqiptar ka një zgjedhje që unë mendoj është e lehtë. Dhe zgjedhja është, duhet vazhdosh përpara me Edi Ramën, apo të kthehesh mrapa 32 vite Saliu dhe Lirmeta. Po primo se për Tiranën, pyetja 8 vite president, 8 vite kryeminist, pyetja patjetër. Lirmeta kryeminist, president, kryetar parlamenti, këta. Shumë mirë se do të kishin shumë vite. Bravo i qof. Pyetja është a do vazhdojnë përpara me Veliajn apo me Belindin? Ka një gjë që besoj që bijem të gjithë dakord, socialist, demokrat, komunist, ballist, ça duan të jenë. Bim një. Sot Shqipëria është një vend që respektohet më shumë apo më pak në arenën ndërkombëtare. Unë mendoj që shumë më shumë se sa respektohen vitin 2013. Sot Shqipëria, po patjetër se janë vite të diferenca. Ulet, jo i sekond. Nuk është kjo argument. Fal. Sot Shqipëria ulet e barabart, pavarësisht ekonomisë tonë të vogël, nga jemi nisur të jemi rat, po sot Shqipëria ulet e barabart në intrues me Gjermaninë, me Francën, madje në këshill të sigurimit. Ulemi ballë për ballë edhe me Polën, na ulni te dera si te Gjinua. Po nuk ulën, mos na ulni te dera si te Gjinua që do ta ditë. Jo, s'na fustin fare. Por besoj që ne kemi arritur të ngrem në një nivel tjetër përfaqësimin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Një shifër që bën sens. Sepse është nga ato shifrat është A, shkronja A në ekonomi. Të ardhurat për frymë në vitin 2013 në Shqipëri ishin 3.300 euro. Sot janë 6.400 euro. Pra,
Kjo është ekonomia. Çfarë viti krahason? Çfarë viti krahason? 2013-ën pra. Po 2013, 2023 janë 10 vjet, po mos ishte rritur për 10 vjet. Kushdo që ishte do të ishte. Nuk ke një vend tjetër. Nuk e me cilin vend e ka? Nuk ke një, po për se këtu është nuk ke një vend tjetër që kjo shifër që është indikatori kryesor i ekonomisë të jetë dyfishuar në një kohë prej 10 vjetësh. Po mos do ta kemi qenë shumë brapa ne? Po s'ka, shko shko. Tani kemi parasysh gjë që në fund 2019-ës patëm tërmetin. Gjatë gjithë vitit 2020-2021 patëm pandeminë që pati një efekt vrasës për ekonominë. Pastaj erdhi kjo lufta e mikut Saliut dhe të Ilirit Putinit në Rusi, se keni ju duhet ju shqetësoj mendoj unë faktin që aty në Rusi shkon mend që të çojë paratë llogaria e, e Ilir Metës apo te Saliut. Zoti Eurostati thot 75% e popullsisë rezikohet një sekondë. Eurostati thot 75% e popullsisë. 75. Më lër të flas po do të lëll. Faleminderit më lart pis, ja. 70. Eurostati thot se 70% 75% e popullsisë rezikohet nga varfëria. Vetë ju, Zoti Balla, nga takimet që bëni gjatë fushatës, me qytetarët, me fshatarët, me popullin, a i kuptoni halet e tyre? Ore, nuk ka sot shqiptar që realisht do që ti bëhet jeta më e mirë në fshatën e ti, në lagjen e ti, në qytetën e ti, që ti japi voton një kandidati të këtyre dy hijeve. Ju, shembulli më kuptim plotë, është Shkodra. 32, 33 vjetë. E ka pasur vetëm Partia Demokratike Shkodër. Qyteti që nuk pastrohet asnjëherë është Shkodra. Qyteti që rrugët më të dëmtuara i ka Shkodra. Dhe keni parasysh që kjo gjë ka qenë kur ka qenë qeverisë e Partisë Demokratike. Dole fushat edhe për Shkodrën të baj Fierin. Po, shko shko. Tani në Fierin, Fierin okay atë. Po. Ton shpesh që shiko se Fierin e ka pasur Partia Socialiste gjithë, jo. Nga 92 deri në vitin 2000 në qeverisjen vendore të Fierit e ka pasur Partia Demokratike. Po. Dhe po ju them unë, nuk lan cep, nuk lan lulishte, nuk lan cep rruge, nuk lan an gjanice pa ndërtuar pa le. Dhe larg qoft, ta imagjinoni pak sikur ti kthesh në Fier ata, apo dhe këtu në Tiranë po doni, për 6 muaj këtu lanën e kemë ndërtime pa leje, dhe këtu gjanicën e ke një lloj siç e lanë ata deri para pak kohësh kur ne kemi filluar dhe po bëjmë një pastrim dhe po ja rikthejmë gjithë këto hapësira njerëzve. Çfarë bëhet nga Vlora se keni afër? Tani mos flasim, është si puna e tyre. Po, okay, do më kthesh një përgjigje. Do më kthesh një përgjigje. Si është Napoli këtë vit në kampionat? Ka fituar pra. Do më kthesh një përgjigje. Se skemë do të themi se Bayern nëse përgjigjesh sakt, po. Unë do t'ua jap votën me gjithë qef. Po. Cila është gjëja më e bukur që ka Fieri? Fieri ka shumë bukuri. Një. Më e bukur. Cila është gjëja më e bukur që ka Fieri? Unë mendoj që është shkurtër. Është shkurtër se përgjigje. Të ta thot Romeo? Jo, jo, s'ka. Gjëja më e bukur që ka Fieri janë njerëzit e mrekullueshëm të asaj bashkie, bashkëtesa, ka shumë komunitete që jetojnë në Fier, okay. Në Fier ke Vendalint, po ke ka në ardhur Kosovar, po ka në ardhur Çam. Por ty s'pëlqen përgjigjja ime? Jo, po ndoshta të pëlqen ty përgjigjja ime. Gjëja më e bukur që ka Fieri është tabela që shkruan Vlorë. dhe ju vlonjatët me ju vlonjatët të bëni çat doni nga Fieri do kaloni. Po, okay, do të gjitë me Fieri. Absolutisht. Okej, dëgjoj ka do të shohësh kur është tjetër. Po. Muhabeti ti ke jo, reaguar? Jo, kur të vini për Tiranë nga Fieri do kaloni. Po do të pim kafe aty te karburanti, çka do? Te karburanti. I ke reguluar muhabetin me braçe? Shumë mirë. I kemi? Kur kemi prishur. E merdon telefon. Patjetër. Ë? Patjetër. Do tash është fushat. Është deri orë vonë. Ishte ngjir, e kisha parë. Ishte ngjir, se mban dhe atë shallin. Patjetër. Po. Okej, okay, dakor. Mirë, dakor. Ose ka kënduar këngën vetëm për para edhe. Ore, si shumë vjet kësa këngës? Ne ecim para, vetëm për para. A këndon dot? Po patjetër. Të lutem muzikë, të lutem. Vëre çik, vëre, hajde edhe këto. Ha? Oh. Ne ecim para, vetëm për para. Ne ecim para, nuk e kthejmë jo kokën mbrapa.
Ne ecim para, vetëm për para. Ku është dashnia, ku është... Falenderoj, isim! Isim e ta ulan bëllën! Falenderoj, shumë falenderoj, ta ulan bëllën! Jurem sukses në pushat! Shumë falenderoj, dhe mos arroni në 14 maj! Mos arroni, sa arroni në njerë jo! Falenderoj, okay. Shumë falenderoj! Okay. Kalojmë në një apsi shumë shku të publicitare dhe flasim vetë pas pak! Falenderoj që në ndisim! Jemi në studio me Bios Kalin! Me linjën e zestë të Bioskalin që është vetëm për meshkujt. Linja e cilës është për gjitha gjinit, moshat, nësa linja roz është vetëm për gratë mbi 45 vjeç. Bioskalin, ta dini nëse përdorni në mënyrë të vazhdueshme, rritja e flokut tuaj do të ketë një ndryshim drastik. Do t'ju trashet fia, do ngjani më bukur, more. Po, Bioskalin merret me kurimin e flokut tuaj. Në qoftë se ti ke probleme me flokun, në qoftë se ty të bie floku e ke të rrallë, provo Bioskalin. Provo Bioskalin edhe më beso, do t'i kapësh flokët dhe thjesht do t'i skundësh shumë. Nëse nuk ka efekt, ju pres tutje deri topit, okay? Okay, po. Bioskalin, trajneri më i miri i flokëve tuaj. Faleminderit shumë Bioskalin që më shtet më lër të flas. U kthye në studio me Juli Gjokaxhi, gazetare, Donald Vesaj, analist i mirënjohur i politikës shqiptare, Dendjan Zeneli, artist i mirënjohur këtu në Shqipëri, dhe jemi dhe me Dasamir Shein, deputet i nderuar. Faleminderit shumë që jeni pjesë e jona sonte. Nuk e di sa entuziast jeni për të temën që do flasim sot. Për premtimet elektorale. Me ziç kemi pritur të vim. Me ziç kemi pritur? Të flasim për premtimet tona elektorale. Për premtimet tona. Nuk si edhe ne të flasim një. Po, po. Po, Juli, qa do premtosh? Ku kanë lënë më? Po, e vrisja mene, po mendoja, qëfar mund të shtoj ndonjë gjë nga këto premtimet? Janë bërë gjitha. Po, para 4 ditës kisha drita. Jo, janë bërë. Në këtë mandat, do shkojnë në bërë? Zoti Shej, qëfar me ndonë për premtimet elektorale? Sa e që vjen fushata, ne jemi gjithë, fushata ne jemi qitë gjithë koshien që bënë të premtimet, do t'ju sjellim tokën në hënë, pasaj hënë në tokë edhe deti, edhe i vetë që fa ndonë me detin t'i kurë. Si theri e bina dhe hënë në tokë. Po i sjellim lartë poshtë, i lëvise mundur. Êshtë e mundur, sepse votat atë sjellim hënë në tokë. Duhet me urujt që mos marim dhe atë e gjështë. Se për zjedhjit marim dhe atë e gjështë. Unë them që gjithë botën gënjenjë ka pakë, po ne e kemi zënat arenën këtu. Po ju vetë, anë keni gënjuar në njerë, gjatë fushatave elektorale, a i e pasien për t'i gjënë? Edhe unë da e kështë bërë me pak me qe puna që s'kam gjëndorë, nuk më besojnë kërë gënjenjë. Do me thënë, kur kanë ditë s'ka në dorë, ali gjithë të besojnë më shumë. Po, deri ku shkona i limiti? Është pa limit. Po? Është pa limit. Sepse ne thamë tek editoriali këta në të aftë që të premtojnë edhe që do sjellin Mesin dhe Ronaldo në të luaj për komptare nërë. Dhe ta sjellin... Po, aty Afrika në shkuar. Dhe ta sjellin, po, e di që në shkuar. Që limi nështë të fikon mjetit. Po, që ti sjellin bashkë për shumë Mesin dhe Ronaldo dhe ti thonë atyre, thoni në Shqipë bashkë fitojmë. Që janë bashkë ata, Mesin dhe Ronaldo. Bëni kështu të bashkë. Ose vetëm për para, kur më mbrapa. Kur më mbrapa. Njëra dore Ronaldos, njëra Mesi. Kjeri topi Ronaldos për shumë dhe i thonë, esë për para, vetëm për para. Pyetja ime është, a premtojnë dhe politikanët jashtë, ashtu si që premtojnë politikanët shqiptarë, apo është vetëm një dukuri që ndodhë dhe në Balkanë? Varet ku jashtë, duhet a specifikosht. Flasim në Perëndim. Në Perëndim, qëfar premtohet, realizohet, në të kundur t'jeve dorëheqje. Po pra, a meren masa për to premtime që nuk bëhen, sepse ne pam që ka plot premtime që nuk janë bajtur. Në Balkan, jo ka i shërën sa ne, por premtojnë, gënjejnë, ka. Po nëse nuk tu nuk i mbajnë premtime, që ndodhë këtu? Asgjë, ja japim votë mandatë të kjetë prapë. Po? Pa. Qëfar do të thua është ti me këtë gendë, se nuk e kutova? Ideja është, ju dhatë pami shumë interesante që e ka njësur me tramvaj, me trena, me helikoptera, me aeroporte, dhe sot fushata ka degraduar në pikën ku thuhet vetëm dy fjali. Të tipit? Vini re, vini re, rritje rroga 70%, titi futalavan. Pra s'ka më, nuk eksiston më fushat elektorale farë. Nëse më përpara,
mund të premtoj një tramvaj, po jepe me një projekt, jepe me master plan, jepe me shifra, jepe me gjëra. Sot ka vetëm dy fjali, rritje rroge 30% dhe fut tallavan. Nuk e di sa qëndron kjo që thua ti gjën, sepse populli është i kënaqur. Ne po e shohim për ditë të përfundshme. Po populli është i kënaqur me Duart Roket. Unë e kuptoj më, po është pak fyese ta trajtosh popullin si popull tallavaje. Populli është njëri. Populli është një. Populli, nëse do ishte njëri, është një person që jeton 365 ditë vitit. Pra nuk jeton vetëm ditën e votimeve, as ato 15 ditë të fushatës. Okay. Dhe unë mendoj personalisht që këta politikanë shqiptarë jetojnë flusk, vëlla. Nuk e kanë idenë që ndodhë me popullin. Për këta e kanë bindje. Pra nuk e din që halë është kanë qyetarët, në qa rrugë jetojnë qyetarët, si a bëjnë për jetuar qyetarët me këto rroga, me këto pensione. Ata bëjnë një premtim në ajer. Ti po thuaj që ata nuk kanë dieni fare për jetën e vështirë për këtë ta japin ditë plotë ose gratë shtresë. Ata e kanë idenë gjenti, thjesht u intereson ta ndajnë pak. Ato kanë listat. Se është shumë pafajësi që nuk e dinë, shumë justifikim që nuk e dinë. E dinë, e dinë, e dinë, nuk intereson. Me hallë gjint, dhe 15 ditë para fushat, para ditëve votimit, shkojnë te këto hallë gjint me lista dhe e prekun hallë gjiun për momentin, për hallin e tij të momentit. Dhe po flasin për hallëgji të cilët duan të mbyllin muajin. Nuk po flasin për hallëgjin që duan të mbyllin një 4 vjeçar, apo një 8 vjeçar, apo një 12 vjeçar. Kto thon ai hallëgjiu, thotë ta mbyllun sot atë listën e gjërave që kam aty ke marketi, vëlla, borxheve pa pagu dhe t'ia japat votën, sepse në këtë pikë ka shkuar. Dhe di cila është gjëja më interesante, mua më ka ndodhur vetë, hallëgjiu të beson çfarë do lloj gjëje që ti i thuash. Hallexhiu të shikon në dritë syrit dhe thot ti je shpresa ime e fundit, çfarë do lloj gjeje ti thua? Po po. Hallexhiu beson, jo, Hallexhiu beson se ka zgjidhje tjetër, Romeo. Asim se shiten, se shiten, sepse kjo nuk ka zgjidhje tjetër. Nuk ka zgjidhje. Zgjidhja na krijon vetë ti. Sheh ato si zgjidhje, nuk ka zgjidhje tjetër. Është pa shpresë. Po pse duhet ta shikojmë politikën si zgjidhje, se un këtë nuk kuptoj këtu në Shqipëri. Pse do ta shohim politikën si zgjidhje në politikë? Se pse është gjithçka e lidhur me politikë? Sot nuk futesh dot në punë u këtë në kesh, në asnjë lloj pune pa qenë lidhur me politikën. As në polici, as në shkollë, as i gjë. Pra nëse ti nuk ke një lidhje me politikën, jemi konscient që gjithë për këtë gjë. Po pse duhet ta shohësh ti gjithë të ardhmen tënde, gjithë rritjen tënde, progresin tënd tek politika? Të po të them, s'kam rëndësi që ti nuk futesh në administratë publike në punë, nëse nuk ke lidhje me politikën pik, dhe kjo është e vërtetë. Edhe në shumë, në shumë administrata apo stafe private. Është vërtet. Sa e vërtetë është kjo, zoti Sej? Fatkesisht është më shumë se kaq. Okej, okay, që nga më rënd akoma. Ja, po më rënd akoma, sepse politika këtu ka invadu çfarëdo lloj aspekti të jetës, shoqërore, ekonomike, juridike, veja emrin si du, çfarë ka gjithë bota shqiptare që vjen por qark është e invaduar nga politika. Kjo ndodh në gjithë botën, ka i rol politika na për botë. Çfarë taksash do vëmë këto 4 vjet? Çfarë sistemi arsimor do ndryshojmë pak do çfarë do bëjmë? Ka një plan afatgjat, le të themi. Bukur, fare ka disa gjëra. Ndërsa në Shqipëri, përveç kësaj që thaj, do di. Ti në qoftë se politika merret hala me pronën. Të gjithë presin do bëj këtë ligj që do na i kthejnë apo do bëjnë atë ligjin tjetër që s'na kthejnë gjë fare. I tegët e dramës thotë do të japi 20% këtyre. Jo gjithë pronën, no? Ti ke pas kostum, ke pas dhe kolara, i thotë, jo, mërë kolaren, thotë të tjera, së të në punë. Dhe do të këshu që ky përcakton, sa pronë do të merët, pasaj sa veta do të hymë punë, pasaj kush është, jo vetëm politika, ta thashë administrata publike, po dhe politika ekonomike, kush do të marri këtë tender, kush do të bëj këtë rrugë. Pra ndaj, qytetari shkretë, që në atë vogëllësine vetë, a që ka fuqin, okay. Dieti trëmbur, i dhunum, dhe fillon e kupton që duhet me i shku mbra pa këtyre, ati gjithë me i forti. Pyetja ime është, a janë të vetëdijshëm politikanët shqiptarë për premtimet elektorale që bëjnë? A janë të vetëdijshëm kur premtimi dhe nga goja? Kur premtojnë një qka? Janë? O, janë fare të vetëdijshëm, sepse... Po mirë, oke, Juli, në këto 24 vite, në këto 24 vite që ti ke gazetarie, cili është premtimi më i çuditshëm që ti ke dëgjuar ndonjëherë? Nga këto bombastiket, bombastike nga këto që janë shumë të njohura, po ke edhe nga këto pastaj nga këto kandidatët periferik. Të çuditëra që ata i kanë nga naiviteti shumë, jo kaq të, po për shembull, ajo që është konsideruar shumë bombastike, që qeshëm gjithë, ishte Ferdinand Xhaferi, që do përmirësonte cilësinë e diellit dhe të rërës. Rërën
dhe mund ta përmirësosh, po cilësia e diellit? Cilësia e diellit jo, mund të them se cilësia e diellit ka pak problem, se rëra bëhet kollaj. Rëra bëhet. Po. Për shembull, një tjetër premtim bombastik ka qenë një partisë. Po kjo mos e ka rregulluar vetëm te spiet veta të diellin për shembull, që vetëm aty ti bie mirë. Jo, e konsideroj lapsus më pas. Ë? E konsideroj lapsus. Lapsus? Ishulli në lumin Osum në Berat. Lapsus se shau shaniu pacjerës së shumë. Ishulli në lumin Osum në Berat. Për çfarë duhet Beratit një ishull në lumin Osum? Po, këtë ka bërë Klosi apo jo? Klosi e ka bërë këtë. Aha. Një ishull në lumin Osum. Dhe na u duk gjithë një absurditet shumë i madh. Ishull, ishull. Se kam dëgjuar të. Ti di gjë gjën për të ishullin? Unë mendoj që premtimi elektoral më absurd, më i shëmtuar dhe që vazhdon na vjen që rimbllaçitet është kjo ujë 24 orë. Pa. Pra unë nuk arrij ta kuptoj se si në vitin 2023, pasi ti premton tramvaj, aeroport, helikoptera, jet personal, pasi papritur, diku 5 ditë para se vinë votimet, a se harrova, dhe... do keni ujë 24 orë. Do keni aeroport, po dhe ujë 24 orë. Kush do vendosë që duar të kohë, po se vërtet. Me që jemi këtu ke muhabet i gënjeshme, ajo që tha Juli, jo ishull në... Ajo nuk është nëja ta e madhe, se dhe mund të bëtë, se nuk është se të bëtë në qanë, në sumë. Bëtë pra po cilin ujë njërë. Po ne po flasim për ujë. Kjo është ideja. Po flasim për dritat. Ne po të lahemi njërë. Këto që u thanë këtu, këto janë në nivellet individuale si shaka. Po këtu kemi gënjeshtra shumë më të mëdhajër, që i bënë kërëmi. Për shumë, për mu, gënjeshtra më e madhe është që do kemi shëndetësi falas. A e mbani mandi? E di se? E di se? Ja ku janë gjithë të zotë, ike së muru një herë dhe të shofë sa falas. Po kjo është ideja, sepse këta thonë, do kemi shëndetësi falas, sepse këta premtojnë që nuk keni për të së muru në qofë se ne vinë në të shtetë. Po, kjo po. Kjo e premtim e kësudi, s'keni. Në qofë se vinë ne në pushtetë, s'keni për të së muru. Kjo është me thella, koma, se përveç ati shpenzimit po të rahali që të shkosh në spitali. Rasti kur zoti kryeministër hoqi apandesitin dhe kishte 12 mjekët të kohën ka si 6 6 po të thësi ne janë 12 të sikur po e klononi thashë po unë si aktor u shoh fenomene shumë çuditshme. Unë shoh faktin që 15 ditë para votimeve ti ishe politikanë shqiptar duke bërë çdo gjë. Duke bërë suflaqe, duke të hap gropën, duke të lat bardhat, duke të ndërru lavatricën, të vinë shpi të fshin poshtë tapetit, e kupton, pra, duke puth dorë, duar nënash, babalarë, e kupton, me një përkushtim. Dhe ajo që më vjen keq është tani këto, ose janë budallënj, kush? Politikanët, ose mendojnë që populli është budalla. Se këtu ka diçka që nuk shkon. Po populli prap i voton Morgan. Dakor, ba shiko, e di pse i voton populli? Problemi më i madh për Shqipërinë mendoj unë është që nuk ekziston vota gri. Jo, nuk është vetëm çështje lekësh. Është edhe çështje e votës gri. Nëse Shqipëri do ishte vota gri, asnjëri as tjetri. Asnjëri as tjetri nuk fiton, do kjo është vërtet. Asnjëri as tjetri. Po pse nuk shumë elektoratë janë në Vox Popet tuaja. 90% e Vox Popet ishin asnjëri as tjetri. Asnjëri as tjetri, pra quhet vot gri. Po pra. Të marrë shëmbullin e sloganit Partisë Socialiste për këtë zjedhje. Përsa këtë si më genti, elektorat gri, sa ta nuk votojnë. Vetëm përpara, asë njëherë mbrapa. Tani bën Amerika një fushat ku thot, let make America great again, pra del Donald Trump dhe thot, let ta bëjmë dhe njërë Amerikën si dikur. Që do të thot, periudha Reaganit, periudha JFK-it, periudha, se ka pas Amerika periudha më tarta si to. Pra Amerika thot, ndoshta është më mirë që të kthehemi mbrapa. Do ta bëjmë Amerikën ashtu siç ishte, po. Çfarë logjike, çfarë do thotë kjo vetëm përpara dhe kur më, nga e dimni përpara mund të jetë gremina. Pra çfarë logjike është kjo? Kjo është absurde, domthonë si e përcakton? Si e përcakton? Pra si e përcakton këtë gjë? E përcakton në bazë të premtimeve, pra. Dhe s'po flasim pastaj për gjuhën vulgare, bulliste të shëmtuar, me epitete. Ne për herë më tepër po kemi pjesëmarrje shumë pak në provotime. Kjo do të thotë që shoqëria shqiptare është indiferente. O është e lodhur, o është e mërzitur, o është e zhgënjur, se unë e kuptoj më pamjet me regji janë shumë bukura, më ngret dronin ti, i futoj një larje me ekran, e kupton ti edhe shef ti në televizor e thu po bëhet nami këtu. Unë i kam pa shumicën e mitingjeve, i kam pa, kam qenë aty me shifrat e egzageruara, kape fut kalamaj, unë dje isha në fjerë. Edhe po vinte turma,
60% ishin fëmijë, ishin nga 10 vjeç e poshtë. Pra do thot, nuk është ky elektorati. Si më ta ulën ballën këtu. Po mirë, më shumë mirë, qoftë shnosh. Çështja është, unë flas atë që shoh. Dhe atë që shoh është kjo që po them. Okej. Pra unë shoh që me kamera, me regji ti mund të bësh çuditëra, mos sot bëjnë filma njerëzit në regji. Ma bjen ty anien kozmike ta ul këtu. Çështja është politikanë shqiptarë. Interesante ishte kjo vota gri. Vota gri. Afër njerëzve, nuk po flasin domosdoshmë. Mirë, okay. Nuk ka faj populli, ka faj politika. Nuk ka faj populli për gjithë premtimet. Nuk ka politika, politik bërësit. Politik, po politika është politik bërësit. Okay. Populli pse nuk ngrihet nëpër protesta? Populli pse hesht? Sepse s'ka më besim, Roma. Nuk ka më besim. Edhe ta lëm të ndodhi. Jo, kjo është shumë ambicioze. Kjo është e gabuar. Po nuk është kjo. Kjo është e gabuar. Si s'pas ka faj populli? Unë mendoj se gjithë fajin e ka populli. Kjo është e gabuar. Si pra, ky vend realisht do çohet populli dhe do thot nuk e dua këtë qeveri. Po, kë qeveri tjetër. Po filloi ai nis fjalime do çohet populli. Shikoj se nis fjalime do çohet populli. Po. Tashi të kërkoj ndjes. Shikoj ç'a ndodh. Populli francez nuk ngrihet të thot nuk du qeveri. Populli francez ngrihet të thot nuk e du pensionin 65 vjeç vëlla. Po mo ai të di argun e triumfit aty çapo po. Kur është ngritur një herë populli shqiptar? Më lejo ta sjell. Ngritur për Luizin tani. Populli grek, populli grek. Po se ka fajin populli, çfarë thotë? Okej, po gjen. Populli grek nuk i kërcet se kush është kryeministër. Populli grek nuk e do benzinën 2 cent më shtrejt nga çishte. Po, absolutisht. Pra kjo është thjesht popull. Mua si gent nuk më kërcet kush është kryeministër apo deputet apo ministër, s'më duhet fare. Un du politikën. Po? E cila tjetë e mirë për mua si qytetar dhe për gjithë shqiptarët. Po si do të thotë, benzina më e lirë, karburanti më i lirë, pensione më të mira, shkolla më të mira, se kush i bën? Aja, bëja, zhëja. Okej, okay, më këtë dëshirën tënde që ti do politikën organ. Këtë dëshirën tënde, si do ta arrish ti? Pra, si do ta arrish vetëm duke u ngritur? Ne jemi një popull që nuk ngrihemi. Ajo që po përpiqem të them. Ne jemi një popull që nuk ngrihemi, ne jemi një popull që nuk na bën përshtypje asgjë. Ne mund na shash, mund na përshtysh, mund na marrësh bukën, ne nuk ngrihemi. Këtë s'ta pranoj. Me keqardhje nuk ta pranoj. Mo kshu jemi. Sepse ky është një popull që ka rrëzu një regjim shumë totalitar. Për para 30 vjetësh. Pa diskutim, po nuk ndodhi revolucioni çdo 5 muaj shokim. Po? Normal. Pra, ne në udeshën shumë vite, 50 vite, që të kuptonin që ishte koha për ta shuar. Ne në udeshën 400 vite që të kuptoi që ishte koha për të largu Turqin. Po? Pra nuk ndodhin gjonat për 15 ditë, as për 5 muaj, pra shiko. Dhe 400 vjet që dorëzojmë Ramën. Falje se ndoshta po flas më tepër se ç'duhet. Jo, ndrimi ndodh me frym. Ndoshta Shqipëria nuk e ka akoma frymën e duhur për të ndryshuar gjërat. Me keqardhje them, por ta thash, në Francë nuk janë ngritur kundër qeverisë. Kundra. Janë ngritur kundër nga 62 vjeç mosha pensionit në 65. Dhe kanë ndjekur Parisin vëlla. Sepse i prek direkt ata. I prek direkt qytetarët francezë. Po na prek. Çfarë na prek ne? Nga mëngjesi deri në darkë çdo gjë. Për çdo gjë, për të më thuaj për një gjë që ne jemi ngrit. Në qoftë se mos ta ngre Kiara ne, se të pash ti një dy portale që kishte dorë. Me që po shfrytëzoi audiencën tuaj, Kiara ka qenë një bashkëpunëtore e jonë emision. Po. Një vajzë e cila sapo kishte ardhur nga Italia, që disa vajzra që kanë punuar me mua dhe me Sajmirin, kam respektin maksimal, kështu që unë mbaj përgjegjësi për ato që them unë, jo për ato që mendon njerëzit. Patjetër, patjetër, ta kthem në formë batute. Okej. Dash, doja të diskutoni pak për këto premtimet elektorale në Tiranë. Nga njëra anë kemi Velian që nuk ka dalë me premtime shumë të mëdha. Kemi dhe anën tjetër që është Belindi, Belin Këlliçi, që po thot transporti falas dhe gjëra të tjera si këto. Dhe nën Galini tek Qeshi Skënderbej. Si të duken ty këto? Si të duket situata në Tiranë? Si që gjykoj unë, duket se jam dia botës, po. Ai pari Velia s'ka që premton se u bë hera tretë që po hyn ngar. Prandaj nuk kanë ndonjë premtime që i tha përpara e ka kuptuar që s'ia vlen me premtuar se nuk mbahen dot. Se çfarë ka premtuar ai që nuk ka mbajtur? Po jep që nuk do bëhen pallate ke liçeni dhe u bën nga 30 kat. Ja e pat aty që do vi ujti 24 orë s'ka ardh hiç. Do të ti lejm po zbres më në tren elektrik se ka Po dhe tren po e zem elektrik. Tashi ky i Riu si thosh ka të drejtën e premtimit. Kjo fjalja falas e zhvlefsoi Edi Rama se tha të bëj shëndetësim falas dhe din gjithë çdo më thon falas. Ndërsa përsa i përket aty sheshit që bëhet poshtë, sheshi bëhet biles, a i ka premtu me një, unë do i thoshe që mund bëhet edhe me dy ka kryzimi tjetër, edhe më tepër,
Edhe i gjithë i hapet poshtë. E di për çfarë jam kurioz? Don ca para po bëhet dhe në fakt Tirana zgjidhje tjetër për transportin nuk ka. Unë një zgjidhje që mendoj se mund të jetë për Tiranën është metroja. E, po shikoj. Ja, mos u kthe aty plotë. Mos u kthe? Prit. Ja, mos u kthe. Jo. Ju bëj një koncesion valla, si se bëri njëri. Prit, ma prit. Koncesion, lek mos i vet, jeti kompania huaj, ajo merr në përdorim. Shiko, dhe kjo pastaj hy. Po është utopi? Jo, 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 utopi, ma nuk është utopi, bota i ka bër. Bota i ka bër për qytetin. Po si se bëri Gjermania, po bëri ta sektorin premtime që janë avantgarde. Jo, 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 Tirana nuk ka nevojë për metro. Nuk ka? Jo. Me këtë mbikare, po ne s'kemi ku lë makinën. Nuk ka kazhje tjera. Trafiku, trafik, si s'po shkanë. S'ka nevojë Tirana për metro. Tirana ne ka 1.2 milion banorë, mos s'ka nevojë Tirana për metro. Nuk e di si e shifni ju, po mendoj se do të duhet kandidaturën. Po kjo është një pyetje e thjeshtë, kjo është. Jo, jo, seriozisht, është shumë e thjeshtë mendoj, po. Fal dash. Donald, po më fal te rruga për para topit. A është hapur ai kanali? Po. Kur vini me makinën? A është bie unë? Bie një dy ditë, më fal. Kaç? Sa koka? Sepse. Në Munich. Në Berlin. Po. Në Barcelonë. Po. Milano. Jan plane urbanistike shumë të vjetra. Tipi cigaren aty jashtë dhe hedh ka ajo grila, cigara bi 4x4 poshtë. Do të vinë ata. Jo, jo. Po. Ma kupton. Po. Sa që është lart, është qyteti poshtë. Po, urbanistika, po. Tirana nuk e ka këtë luks. Sepse ne vazhdojmë diskutojmë a thupo na prishën tunelet e Bunker Artit nëse ça Tirana poshtë. Ti duhet të ruash, ti duhet të ruash. Okej, kjo është justifikim. Bunker Arti. Unë mendoj këtu. Që Tirana, transporti publik falas, për mua është totalisht realizueshëm. Për mua si gjë. Okej. Sepse është një kosto për bashkinë e Tiranës. Po. Okej. Jo falas. Taksat tona. Jo falas. Po pa diskutim se ne po i paguajmë, po i paguajmë këto taksa. Ore, unë metron, nuk po e them me taksat e popullit. Unë po them që ta japësh koncesion olla metron. Po jam ajo se shiko, për të bëjë gjogendin, ore. Ore, këtu nuk po të vjen ujë dhe dritë, apo themi s'kemi ujë dhe dritë 24 orë. Kushto ti apo jo? Nuk ka ujë dhe dritë, o shqiptar. Po si ke? Në të kaja do të dekada. Dizua metro. Jo metro, mund tjetë tram si që ka vjenë. Avion privat. Po, tram, nuk tjetë është. Tram, po, zbët, o? Jo nuk bët. Në qovë se do thush këtë, i bitë rështosh, pasaj ka jo. Mo e di që, jo, jo, se këtë njëse, mos e dështë e ampakuar, mos e dështë duhet pasionat. U mendoj, sepse ne shqiptarët jemi popull shumë i zgjuar. Jemi popull i zgjuar. Dhe me gratë dhe bura që këta kanë rethërotu njëri tjetrit, besoj një herë në javë, një mbledhje për të gjën, mund të dalin disa konkluzione që të shtrojnë rrugën me nuk duan dhe dura. E kupton? Për të arritur në disa qëllime, që pse jo të mbahen, të bëjmë disa pretime tani. Tani do të na hapësh tem tjetër kush janë qëllimet. Okay, mirë, e lëm këtë, unë nuk flas kot, faleminderit. Ne po flasim për premtimet elektorale. Okej? Okay? Po flasim për ca për disa probleme bazike që kanë shqiptarët. Ne po përmendim akoma rrugë. Ke fshatra që nuk shkon dot makina. Unë kam 14 vite që jetoj kë rruga Andre Mjeda. 14 vite që më ka hyrë balta në shpi. Pra kush e një rrugë Andre Mjeda, e ka parasysh se si është rruga Andre Mjeda, parku i autobuzave është i tmerrima. Ku ka... është i tmerrima. Ku është balta me ëmbër se mjata të Andre Mjeda. Dhe... kam 14 vite që jetoj aty, 15 vite. Okay. Dhe pa pritur, zion një ditë të bukur mëngjes dhe vëre që lagja ime ishte shtru me asfalt Mene 24 orëve. Në kohë fushate? Pare javë. Dhe gjeje që ma caroj më shumë nervat ishte pikërisht kjo. Pra unë kam 14 vite që jetoj në mes të Baltës, dhe tim ke lënë 14 vite që jetoj në mes të Baltës, për një rrugë që ti e ke shtru brënda 24 orëve. Pra ti ke 14 vite që më merë taksat kot, dhe ti pretendon që unë me këtë të tjap votën, po gjallë në botë. Ti mësor në baltë të shokë, se si duket në kërë. Se kjo baltë ka bërë të fort më regën, po hajtë. Një asfalt. Se si duket s'pia dhe një baltë. Një asfalt që shtrohet për 24 orë, do prishet për 24 ditë. Pra, paftyrësia e shtrimit asfaltit mrena natës, kur kam 14 vite që jetoj natës, ja një gropa të shumë, një nga një, ja majmen, se unë edhe eci edhe më motor, beso ju e dini, ja di gropa Tiranës për menç. Po. Ku është ke Muslimshyri, ku është gropa ke Siri Kodra, ja di kështu, op, dhe evitoj se... Edhe kur të thonë telefon ku jetë gropa të Muslimshyri, nuk i thua, po. E vetë një gjë që kërkoj, është që politikanë e shqiptarë mos të amajnë për budala. Po,
nuk mund ta marrin për budallenjë. Po si e kërkojmë ne shqiptarët këtë që mos ta marrin për budallenjë? Se mua kjo pikpyetje nuk më ikën akoma nga mendja. Pastaj kur ne flasim për rrugë akoma, flasim për ujë akoma, flasim për dritë akoma, kemi premtime në Elbasan, qoftë nga pala e djathtë, qoftë nga pala e majtë. Pala e djathtë sot do bëj Disneylandin në Elbasan. Kurse pala e majtë sot do bëj pistë garash. Ti s'ke ujë, ai sot do bëj pistë garash. Pala e majtë ti nuk ke rrugë, ai sot do bëj Disneyland. Mua këto paradokse nuk më pëlqejnë, valla. E di historinë e elefantit s'ken? Jo. Ose rrotës piromanit. Rrotës piromanit. Ma thuaj mua legjenda, legjenda e teatrit është që ishte një shfaqje pak e fort për kohën, me tematik shumë fort, dhe piromani, se regjizor brillant që është, vendos një rrotë qerre ngjitur me koltukun këtu. Dhe kjo rrotë a qerres rrin skenjë nga fillimi deri në fund. Sekretari i parë që kishte ardhur për të pas shfaqjen, se do jepte verdiktin në fund, thotë, "Çfarë ishte ajo rrotë aty? Ajo rrotë a qerres aty?" Tha, "Ai është një lidhje midis fshatit dhe që gjeti një zgjedh, jo hiqja rrotën." Pra nuk u mor me përmbajtjen e shfaqjes, do u mor dhe ka ngel legjendë teatri që është si rrota piromanit. Pra këto vënë pistën e garave, e cila është thellësisht më farfuritëse, më vezulluese dhe më shkëlqyrëse sa uji 24 orë, dhe sigurisht është një numrat e prestigjatorit të vëlla. Shikoj e pa këtë dorën, ndërkohë ky këtej e ka bërë veprimin, pra. Okej. E mbyllim këtë pjesë të dytë e emisionit. Falenderoj shumë panelistët që ishin këtu sot në studio me ne. Falenderoj shumë për opinionin, falenderoj shumë për mendimin tuaj. Edea, të lutem na jep pak një lloj energjie tjetër, të lutem, sepse na mbytën këto zgjedhje, na mbytën këto premtime, kështu që Edea, këndoje dashur, të bëjmë pak dhe unë kështu i butë. Okej, jemi në studio me klinikën e flokut Advance. Në qoftë se të gjithë po bëjnë fushat politike, ne sot do bëjnë fushat për mbjelljen e flokut. Dhe duhet ta mbjellni flokun te klinika e flokut Advance. Fol Donald, sepse një, mbjellja e flokut bëhet pa dhimbje. 2, densitet maksimal. Dhe 3, keni flok të përjetëshëm. I mbjellni një herë, kushtojni flokut tuaj 4 orë nga jeta juaj. Okay. Ja vetëm 4 orë, pa dhimbje, flok të përjetëshëm dhe densitet maksimal. Nëse, pritemi dhe këtë tjetër që t'ja bëjmë fushatën tamam. Nëse, populli dashur, nëse ju keni dobësim të rënjës e flokut, të shumë thjesht bëni një PRP, pa ty. Po, dhe çfarë është më e rëndësishmja, lahuni. Po, Donald i thot gjithmonë, mund të mbillni flokët e Klinika Advance. Faleminderit Klinika Advance, si mbështet më lër të flas. Po shkoni te Klinika Advance, shkoni te Larore, se nuk ju alajn kokën atje, s'ka problem. Faleminderit Klinika Advance. I want a poquito más of you and me and us. Sangria on ice, plus you and that's a vibe. Let's waste a little time. Yeah, you hit me like a wave, knocking me off my feet. I haven't been the same. What did you do to me? Wanting to do the tango, baby. Love how you're moving me. You're feeling new to me. Yeah, yeah. We only had one night in Barcelona. It didn't take much to know that I adore you. We only had one night in Barcelona. And
got me feeling risky, uh-huh, uh-huh. Sipping red wine enough to get me tipsy. I'm blushing when you kiss me, uh-huh, uh-huh. Yeah, you hit me like a wave, knocking me off my feet. I haven't been the same, what did you do to me? One and a two to tango, baby, love how you're moving me. You're feeling new to me, yeah, yeah. We only had one night in Barcelona. It didn't take much to know that I adore you. We only had one night in Barcelona. And when it was done, I couldn't get over you. Falenderojmë trupën e baletit të Top Channel. Falenderit o yje, o drita. Falenderit. Falenderojmë gjithë ata që mundsuan këtë hyrje. Falenderit vajz. Kush falenderit. Kush të solli kështu moj vajz? Mos harojmë përveçse një super artiste Casey Tola. Pasë nga Nora, e kemi pasur në lagje. E kemi pasur në lagje. Po pra, shumë lezetshëm. Okej, gjithë publiku në këmbë për Casey. Kesi, ka rallë herë që e në këmë. Kështu që dhe ne intervjistëm do t'a bëjmë në këmë. Bisha ka ullu. A komendojmë Kesi në poltronin tonë. Kesi, kjo është vëndi juaj. Shiste gjitha jo performansë. Moj Kesi Tola dhe moj dhe more. Dhe moj. Hajde moj, beja moj, hajde Kesi. Moj shëbë. Hej, super performansë. Faleminderit. Super performansë, na dhe një energji. Që nga mungoj dy pjesë të para, sepse vetëm politik. Nuk e ke parë më kesi, vetëm politik nga do. Vetëm premtime, vetëm njerës që shkojnë andej, shkojnë tej. Të besojt që kanë filluar ledzoj lajnët? Unë, po a njeri u që luan të në lajgje me kuaj? Se më doli kesi. Më doli kesi. Okej, kesi. Të falenderojmë që je pjesë më lëtë këta sot. Falemderit shumë. Dhe të urojmë shumë suksese për albumin. Falemderit shumë. Një Eduard Rokitje për albumin e Kesit. Një album ndryshe nga gjithë albumet e tjera që kemi dëgjuar së fundmi në treg. Okej, Kesi, që bëhet? Mirë. Si ke qënë? Si shkojnë gjërat? Sepse Kesi duhet thënë dhe për publikun që është një kohë gjatë që ti ke qëndruar larg televizionit, larg zhurmës, nuk e qenë aktive shumë asë tek pjesë e projekteve muzikore, apo jo, pëse kjo zgjedhje Kesi? Me thënë të drejten, ka qenë një zgjedhja ime, dhe me thënë e kam zgjedhur këtë gjithë, sepse kam pasur shumë ftesa për emisione, edhe pikërisht për të folur për këtë shkëputjen, të gjithë njështë të toshin pëse i e shkëputur, dhe po kam qenë duke punuar për këtë projekt. Edhe kjo ka qenë arsyeja që pse zgjodha të shkëputem. Po ka gjatë mori kjo projekti? Po, mori projekti gjatë sepse na mori pandemija një vitë jetës tonë. Po? Wow! Dhe duke qenë që gjërat të zgjatën më tepër prej pandemisë dhe kështu ushtynë më pamënësia për të... Duke qënë që të gjithë jemi paka shumë pjesë e botës muzikore, materialet muzikore dalin edhe brënda ditës. Pse ka që kohë e gjatë? Kure fut vetën dhe Donaldi të bota muzikore... Ore kam shok tash. Kam shok dhe njerës janë... Mirun, mirun që kam pak zë dhe pak njerën. Po ne jemi si lagje, jemi si lagje arsi. Ne nuk luaj më me kuar. Romeo e tha që në fillim që ne kemi që në i lagje në Vlorë me Kesin. Po, ne kemi që në zonë centrales aty. Unë në skel. Në skel, oke, një duar në kitje për skel e në skelarë. Një zonë në gjithë të Vlorë. Gjithë zonë atë një mirë në temi. Oke, ideja është që arsyeja pse morën ka ishko projekte muzikore që unë kam nëzjerë, janë sepse janë punuar të gjitha jashtë Shqipëris,
Edhe më është dashur të udhtoj, të shkoj, të vi, pastaj të gjithë njerëzit që kanë punuar, nuk kanë qenë njerëz në Shqipëri që ti shkon te Giti, i thua më bëj një këngë edhe jeni të dy aty bashkë. Do bëj një zuflaqe, okay, studio. Po. Do bësh aty këngë. Jo, jo, sa ai të punojmë diçka, po ka qenë pak një proces, ka qenë pak më i vështirë, nuk ka qenë njësoj. Ky është albumi jot i parë apo jo? Po, është albumi im i parë i pim. Unë mendoj që është pristur shumë mirë dhe jam shumë falenderuese për këtë, sepse kisha ato dyshimet e mia, albumi parë, si do shkoj, pastaj këngët ishin të gjitha në anglisht, janë të gjitha në anglisht, edhe kisha frikën mos do thoshe njerëzit. Po luminos do thot? Luminos do thot ndriçim. Ndriçim? Ndriçim. A ke lidhje me Teklin, drejtorin e fotografisë të Topit? Ka qenë pjesë e projektit. Ai ka bërë ndriçimin për projektin. Tekli merret me ndriçimin. Me këtë dhe studio të Topit. Po. Luminos do thot ndriçim edhe ky emrin e kam zgjedhur vetë. Fillova po kërkoja çfarë emri do t'i vaj albumi, mendova një nga titujt e këngëve që kanë pjesë albumi brenda, po. Ky ishte qëllimi jot? Që? Që të ndriçoje njerëzit me muzikën tënde? Unë kam ndriçuar veten time një herë, pastaj pse jo nga këndriçimi im ti hapë edhe njerëzve edhe të. Okej, fillimisht mua më bëhet çepi, okay, sepse në këtë industri ti ke bërë diçka të tillë. Flas një album që e ke shoqëruar me shumë seriozitet dhe ndryshe. Pjesën e prezantimit të albumit, dhe është një faleminderit. Meriton një gjuarëpërfitje, sepse ishte diçka shumë e kuruar dhe ishte diçka e mirë menduar. Ishte edhe një super event që ti bëre me njerëzit e tu të dashur, me kolegë artist, të cilët erdhën dhe të ndoqën dhe pan prezantimin tënd. Ore, kush mungoi aty tek eventi jot? Ata formë më jesin të pashëm. Para se të shkojmë te ata që munguan, unë më duhet ta them këtë, sepse e përmenda pak edhe në transmetimin që u bën në Top Channel për eventin e albumit, por kam treguar që ka qenë një histori shumë e bukur. Unë kam marrë një mesazh kur kam qenë në një kamp në Rom. Kampet që Rama, kampet Rama? Janë jo kampe për qëndrime, janë kampe në mblidheshin të gjithë. Që mblidheshin dhe krijonin. Sa të mos ka Rama ti fusi njerëzit në për kampe moj aman. O zot. Jo, se do të lidh me politikën, nuk e kuptoj. Po pse se kishim atë. Ideja është kur kam qenë në një nga kampet që kemi krijuar këtë muzikën, më ka ardhur një mesazh në telefonin tim dhe më ishte Ledion Liço. Më shkruan që në qoftë se të duhet diçka sepse po i pëlqente projekti që po bëja, më thuaj dhe un më thuaj në qoftë se mund të ndihmoj. Ledioni kështu? Po. Po pse s'të shkruan dhe ty Ledioni? Po pra, pse s'po shkruan dhe mua Ledioni? Dhe do të thonë, çfarë kemi nevojë për një projekt ndërkombëtar dhe ti ndoshta. Ç'a? Te projekti tjetër po. Po. Ndoshta. Po, edhe patjetër është kuruar prej ti gjithë eventi që u bë për promovimin e albumit edhe dua ta falenderoj publikisht për. Okej, bravo Ledion. Shumë e bukur. Po. Shumë nice. Tani tek të kalojmë në temë. Po, aty okay, ku mbaruam falënderimet. Ledioni shumë bukur e kishte nxjerrë të gjithën. Po Rama, ku ishte? Po kjo është pjesa më e rëndësishme, unë nuk e kuptoj si. Ha? Po pse me Ramën? Po prapë me Ramën. Po. Okej, më fal. Ndjes, kërkoj ndjes. Mirë. Okej, të kalojmë tek pjesa më e rëndësishme. Se patjetër që ne këto ishin të rëndësishme. I tham gjitha bravo Ledion gjitha. Dakor. Tek njerëzit që erdhën tek eventi, ishin njerëzit e tu të dashur, ishin kolegë, artist, celebrity, VIP-a, influencer, e kështu. Rama nuk ishte. Okej, po, prapë kjo, po lere më. Dhe, kush mungoj në atë event? Sepse ti ke pas bashkëpunëtorë që kanë qenë krahë teje. Atë Flor Mumajesi më shumë se pashun. Këtu do jetë dilje, po, ti se ke që parë që po, të vdallit e pjesa më e rëndësishme. Po të pjesa, jo më rëndësishme. Më rëndësishme bre ti, se kështoj që të pjesa më rëndësishme. Të dalim qik të pjesa më rëndësishme. Po sepse kemi pas, ke dalë në disa portale njërë një kohë. Nëjse, se diskutojmë më vonë, diskutojmë më vonë. Në fakt, për këtë projekt kam folur me Florin edhe më përpara me qënë se ti doje të prekje pjesën e Florit, po dhe a i ka qënë, i ka dëgjuar këngët shumë përpara, të gjitha demot e këngëve që kam punuar për këtë projekt. Nuk e di, ndoshta ka qënë i zënë me punë, edhe ndoshta nuk ka qënë në Shqipëri në momentin që kam pasur eventin, ditën e eventit, se në fakt është tyrë disa herë kjo data eventit tim, edhe ndoshta edhe shumë njerëz që e dini që do ndodhte nuk mundën të vinin se kanë pasur. Faji i kujt ishte që ushtë?
edhe të miat pak, po edhe të njerëz të organizimit të gjërave, po duke qenë që s'kisha një deadline, gjithmonë kur ke një deadline, gjithmonë është që të bëjmë dhe një gjë tjetër, ta shtymë edhe një. Okej, dhe ky ishte justifikimi që Flori ty dha? Jo, nuk më ka dhënë justifikim askush. Po duhet ta pyesim. Okej, po s'ke folur fare? Okej. Jo, nuk kam folur. S'ke folur fare? Jo, s'kam folur. Pa nuk të uroj? Si? A nuk të uroj? Jo, nuk më uroj. A s'ka uruar? Po çfarë raporti ke sepse për gjithë? Jo, kemi një raport shumë të mirë. Sepse njëherë një kohë, ka ndarë dhe disa portale që ju keni pasi marrëdhënie bashkë, jo profesionale. Keni pasi lidhje. Deklaracionet ke pasi lidhje, Donald. Një marrëdhënie jo profesionale. Ne kemi, unë e kam thënë gjithmonë që mendoj që Flori është një nga njerëzit që ka bërë historinë në muzikën moderne shqiptare dhe isha shumë e lumtur që mundëm të bënim dy këngë bashkë. Dhe e kam thënë dhe pjesën tjetër që na ka lidhur gjithmonë muzika shumë e mirë, shumë e bukur dhe fakti që kemi pasur një kimi shumë të mirë në momentin që kemi krijuar ato dy materiale. Dhe uroj që të kemi një material tjetër shumë shpejt. Kaç? Kaç? Marrëdhënien tuaj? Kaç? Kaç është vetëm profesionale. Nuk kishte. Okej. Po bra, është vetëm profesionale. Dakor. Po si mund të kesh një bashkëpunim tjetër ti, kur ai as ka uruar dhe as ka ardhur? O, prapti? Si prapun mu? Tani ne jemi nga Vlora, mos u bëj anglezë ti. Po bësh anglezë ti, prapë ti s'ka problem, ja gjëra që ndodhin. Unë mendoj që feedback-un e tij për këngët që unë kam bërë, e ka marrë shumë më përpara se ky projekt të ndodhte, dhe për mua kjo është e rëndësishme. Ti do ke sinë ardhur në Vlorë. Në klonjat e tamë. Okej, mirë, e lëmë me mbyllim këtë pjesën e vendi kush të erdi, kush nuk të erdi. Tek doa të kaloj pak të pjesë e Eurovisionit. Ti ke përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision, apo ja? Po. Dhe ti atë vit, ti ke lënë brapa Luiz Eilin dhe Juliana Pashën. Po. Se nuk je fut në Big? Qfar? Se nuk je fut në Big? Se si je fut në Big, që da ty ti li e pas? Po. Se ti ja ke marrë dojnë që li është pas. Sepse njerës, kjo është e vetë mja që ja ka fut Luizit. Po jo më si... Nga marë qminin. Kjo është e vetë një. Si, se si... Ja ke marë pra qminin e parë. Tu të festivali rëtë shës, fitove qminin. Po, pëse kanë qënë atë vit, nuk e kujtoj këtë që ka qënë. Po, seriosisht të kënë? Jo. Kemi dhe disa foto. Ti nuk do, sot në dark, ti nuk do flështë tjerë si një njeri i zakonshëm. Ti do flështë si një njeri që ja ka futë Luizit. Jo, jo. Po, dhe nuk do jesh thjesht një vajz që po flë dhe që ja ke fut Luizit, po që je një vajz që ndëron t'ja fusësh për erë të dytë Luizit. Të fujtoni ju dhe gjitha dhe të kreshi dhe fitoha. Oke, jo, të fujtemi ne, është në kuatët të shakas dhe se kejtë si një vajz për t'ive. Nuk e mbaja mënd këtë që kanë qënë në festival, sinqerisht. Po, pra. Nuk e mbaja mënd, po. E di që kemi qenë në një festival me Luizin, po nuk e mbaj mend që ka qenë viti që unë kam fituar. Po, që ka fituar ethet ai veti bashkë. Po, këtë e di, ma, di. Po, di, oke. Që ka fituar ethet, po thjesht, në festivali atë vit që kam fituar, nuk e më këtë në kërë. Normal, se i këshu e një kërëzin i vënd e pari, aroni të tjera. Po, i arojmë si gjitha. Kam qenë dhe vetëm 16 vjeç dhe më fale. Oke, kemi tre foto. Oke. Të nisim me foton e parë me Luizin. Doa një koment për pjesëmarrjen e tij në Eurovision. Si të duk? Dhe si të duket si vajzë Eurovisioni që janë? Po, Luizi ka qënë për para meja në Eurovision, do me thënë vite, ka qënë disa vite për para. Po, pra, tjetër e tim qështë, se duke tu është i veshë si Melamin Berati. Atëherë. Mos të arrojmë që... Kjo dora këtu, kjo është Armaldo, kjo dora. Maestro, është maestro, po në mbrava po. O, zotë. Dhe këngje ti, po këngjët më shumë tani, sa tëra? Po, është e vërtet, edhe është shumë mirë që ka ardhur kërikëtim, se mendoj që është një këngë shumë e mirë, edhe unë fakt kam qënë, se prandaj thashtë i ka shkuar për para me, se kam qënë shumë e vogën atëherë. Unë mendoj një gjë që këto kohët kër kam shkuar unë, Luizi, do me thënë para e rëson, do me thënë Eurovision. Para e rajë strefit. Ka qënë shumë, kanë qënë pak të vështira
edhe pjesëmarrjet, edhe menaxhimi, gjithë gjërave, nuk kishim as telefona, as gjë, edhe as stafi me zi, mbledhje të gjithë me vete, po unë mendoj që secili nga ne, dhe këtë jam shumë e sinqert me këtë, secili nga ne është munduar të bëjë më të mirën e vet në Eurovision, me mundësit që janë krijuar në momentin që ka qenë pjesë e atij festivali. Ok, dakord, po si do që tjetë, këngë e ti tani po merë më shumë vjusa, se... Po së është asë një gjekë që ka shumë këngë në botë që po dëgjojnë, marim një vrullë më të madhë në një moment. Edhe Romeo, prandaj po pën këngë tani se ndo sa... Se si dje, ndo një erën mund të jenë që super hite. Maybe, ku i bje. Oke, dakord. Oke, me familjen Kelmendi, që prezentojnë Shqiprinë. Po. Unë mendoj që familia unë Albinën e njof pak më shumë si këngëtare, sepse ka qënë në disa skenat. Dhe mendoj që është një këngëtare shumë e mirë, edhe e ka treguar dhe vetën e saj edhe në festival. Po ishte pak si Tallava kjo kënga, si mendoni? Jo, nuk e mendoj. Ajo ka më shumë të njëjtë gjë që ka dhe kënga e Luizit. Janë munduar që gjithmonë Eurovision, edhe kënga ime ka një pjesë, kështu që është në Eurovision ka motive shqiptare, dhe nuk mendoj që është kjo, absolutisht. Mendoj që janë... A mendoj se da përfaqësojnë denjësisht Shqiprinë? Po, mendoj që po, nga qëfar kam parë pak këto kohë që bëhen festivalet, këto koncertet pri Eurovision, e kanë pritur shumë mirë publiku edhe pa tjetër i uroj shumë suksese. Urojmë suksese, shumë suksese familjes Kelmendi. Kemi Ronelën. Ronela ka përfaqësuar vjet, apo jo? Vini që shkoj? Po. Si, çfarë komenti ke për Ronelën? Si duket Ronela? Sepse unë kam parë që ka bërë koncerte në për Spanjë, në për shu... Ronela, unë mendoj që kjo ndodh një gjë me... ne shqiptarët në momentin që dikush do na prezantoj sidomos në Eurovision. Nuk e di pse kemi shumë qef. Mua nuk më ka ndodhur se ndoshta jam kam qenë kështu gocë vogël e mirë dhe nuk më kanë thënë shumë fjalë të këqija kur kam shkuar, po përgjithsisht kanë një mirë? Jo, jo, kanë një qasje, kam qenë e vogël thash dhe kam qenë kështu si goca e urtë atëherë që dhe se tani nuk je më? Jam. O Zot, më lini të mbaroj një gjë deri në fund. Nuk e lëm të flasësh. Kurse Ronela ka disa vore. Jo, dhe ideja është që ne më mirë themi fjalë të këqija përpara dhe themi ua se do na prezantoj dikush ose kështu ose dhe kur na prezantojnë nuk mundohemi që të jemi pak pozitiv me. Unë mendoj secili nga njerëzit që ka shkuar në Eurovision dhe sidomos Ronela se mendoj që ka qenë një nga më të komentuara dhe sidomos shqiptarët e kanë kanë abuzuar pak me komentet për të, dhe unë mendoj që ajo është munduar, dhe e di këtë gjë, sepse e njohë personalisht, është munduar që të bëj më të mirën, sepse përveç se prezanton një shtet, prezanton dhe veten e saj, dhe se cili nga ne këngëtarët, kur shkojmë në Eurovision, prezantojmë edhe veten tonë. Dhe një gjë tjetër është që kënga Ronelës është prapë një këngë që në Eurovision të gjithë fansat e duan shumë. U fut, nuk u fut në finale. Unë mendoj që suksesi për një këngëtar dhe për një këngë është që publiku ta pëlqej. Publiku pra, publiku ka vendosur për ta të tre. Okej, dhe një pyetje fundit për personazhin. Dakor, një pyetje fundit. Çfarë mendimi ke për Piroçakun? Piroçako është një artist. Nëse Piroçaka, jo, nuk e kemi fare. Okej, se ka më ka bërë një këngë, kam kemi më ka shkruar një këngë Piro. Okej, a ke themi, duart do kiti për Piro, ja po. A ke në plan sepse gjithë albumi jot ishte në gjuhën angleze, mos gaboj apo jo. A ke një plan që ti të bësh një bashkëpunim me Duan me këto shqiptarët që janë? Sepse vërtet albumi jot është në anglisht, unë dua të pyes pse në anglisht. Në anglisht sepse bashkëpunimi erdhi i tillë. Unë në fakt kërkova që të kisha një bashkëpunim ndërkombëtar, edhe mund të them që një indicie ka qenë dhe Sunny Hill, festivali që Dua Lipa dhe babai saj bëjnë. Po, në po dhe babai saj sapo e thash në bëjnë në Kosovë. E bia me të atin, e bia me të atin. Okej. Dhe kam qenë në edicionin e dytë të Sunny Hill, edhe energjia ishte shumë e bukur, më riktheu prapë edhe pak në Eurovision, ato skenat e mëdha me shumë njerëz dhe pse jo, edhe që nga aty fillova që të mendoja që të bëja diçka pak më tepër se vetëm diçka në këngët në shqip. Do të synon në tregun ndërkombëtar. Edhe e synoj, po nuk është se është qëllim për mua. Në qofë se gjërat shkojnë mirë, në qofë se këngët ecin ashtu si duhet ecin dhe marrin vëmendjen e duhur. A do bëj një këngë për fushatën, po anglisht? Nuk e di këtën. Për fushatën? Nuk e di. Se kësha menduar në një herë, po...
Po ndo. O zot. Shumë vështirë. Dakor. Mirë. Mirë, mirë, Case. Çfarë planes ka tani në muzikë? Do kthesh me një album në Shqip, me këngë në Shqip, synon klubet, radiot, çfarë? Unë synoj muzikën e mirë, kjo ka qenë gjithmonë synimi im, kam synuar që të bëj gjëra që më përfaqësojnë, gjëra që i japin vlerë kësaj që dua të transmetoj publikut. Edhe ajo që dua të bëj tani, edhe mbas këtij albumi, unë uroj, e di që njerëzit e kanë mirëpritur, por patjetër që kam marrë dhe komente që po këngë në Shqip dhe kam shumë dëshirë që shumë shpejt të kem edhe këngë të tjera në Shqip. Pse jo, ndoshta edhe një EP tjetër ose një album, ndoshta një single. Okej, më bëhet shumë qelbi që artiste si Casey të promovohen dhe të dalin bindshëm në trajt, sepse pse jo Casey të presim në studio. Patjetër, me shumë qejf edhe do shta edhe me ndonjë bashkëpunim, se si lagje që jemi, duhet të bëjmë një bashkëpunim. Ka bëjmë si lagje, shumë në zeshëm. Shumë, ta gjirojmë atë me ndojmë. Okej, për para se ta mbyllim me Kesin, Kesi, të lutem, a do në kënosh tani? Pa tjetër. Për përveç saj, për përveç saj, nuk do në këndosh, pa tjetër që do në këndosh, por ne nuk të pyetë fare për jetën sentimentale. Oh, si e A ke të dashur? Jo, nuk kam të dashur. Nuk e të dashur? Jo! Po se? Sa keq. O, Quna, o ju hëngër një mortja. O ju hëngër një mortja. Po është gjithë kjo vajzë me gjithë kjo artistë. Po pëse, më keq? Êshtë problemi jot, apo te ka i që nuk tëtë? Apo së të është ti te ka i? Apo ndjen inferior? Mendoj që gjira do ndodhi në kohën e vetë, marrin kohën e vetë, edhe kam qënë pak e zënë me albumi të kohën. Okej, do me thënë je një fri. Je, po shikon karjerën tënde, shumë mirë moj vajzë, shumë mirë bënë. Shumë mirë. Se ka të sotmi të janë. Po, bravo, bravo të shokë. Më mirë të kesh lekët e tua, shpinë tënde, se si djetë. Bravo të shokë. Të kesh i punë, jo po me të torashe, jo po e të gjela pushim. Mirë, ne falenderojmë Kesin Tolle që ishte pjesë më lërë të flasë sot. Falenderi dhe Romeo për Putin që ti sa po më bërë në dorë. Kesi, do në nderosh me një performansë të lutëm. Të lutëm, Kesi. Falenderojmë Kesi, gjithë publiku është për Kesi, një tuatë rokitja. Por, ndërkoj që Kesi bet gati, ky është një apel që unë i bëjt të gjithë këngëtarve, pa diskutim, që nëse ju doni të këndoni, po të këndoni bukur o të apni gojën bukur, duhet shkoni të bëni dhëmë tek Diamond Dental. Që ne kur të këndoni... Janë ko planet, që ju vinë apër gojës dhe duhet i keni... Që të keni një busqeshje si diamanti. Apel, kjo është apel për këngëtarët, për popullin po e po, po për këngëtarët. Okej, falenderi Diamond Dental, që më shtetë më letë të flasë. What you want, Casey Tolle? You promised me the world and a dream. Show me places I've never seen. Bought me all these nice pretty things. Felt like I was queen to a king. But the real is, every time you post, it's always love, never me. Why am I always seeing things that I don't wanna see? You're halfway in, a halfway out, and I'm stuck in between. Where is the loyalty? You don't.
Faleminderit. Atëherë jemi në studio me Veza Reas. 8 nga më të mirat. Un ha fiks 8 vezë në ditë. 4 në mëngjes, ju betojmë se jam palestër tani. 4 në mëngjes dhe 4 në drek. Po jo, nuk ja kështu literalisht, sepse Romeo ka shumë qef krepa. Po. Romeo vdes për krepa dhe i bën me vezën Reas. Sa të mirë ai, po i bëj vetëm me Reas. Po. Ndonjëherë ja dhe të gjalla, Donald. Po, patjetër. Sepse vetëm Veza Reas mund të hahet të gjallë pa problem fare. Veza Reas, 8 nga më të mirat. Faleminderit Veza Reas, si mbështet, më lër të flas. Put your loving hands out, baby. Top Channel. Ju dua të rrugë për Edean. Ju dua për Edean dhe orkestrë më në mbrekulueshme në botë. Dhe aftërën të pjesë 4 të emisionit për të rikësyer. Tek, stand-up, komedi. Komedi, për gjitha ato të rinjë dhe të reja, që të reja s'kemi akoma, se kuptoj qëfar problemi kanë vajzat, që nuk vinë dhe të bëjnë humor këtu. Po pra, pse nuk vinë të bëni për të qeshur. Mos bëni vetëm me të dashurit tuaj, hajde jepini të qeshur. Po, për të qeshur. Po, pra. A, okej. Okay. Hajde jepini. A, okej. Okay. Okay. Dhurojni busqeshjen dhe publikut tonë. Se se mos haroni në fund të 12 puntatave, çmimi është 10.000 euro. Dhe vendos publiku, është me vota. Kështu që më i miri do të fitoj. Dhe nga java që shkoj fitues, nga vota dhe publikut është Mustafa Bunguri. Një Mustafa, urime, të presim në qere finale, Vlaçko, bravo të qoftë. Kemi dy quna, kësaj herë shumë të talentuar që të dy, ftoj të pari në studio, ti Melon Gjiko Pulli. Sërda. Sa e mi ke plako, ti Melon? Kushtë të vendos? Gjyshi. Jemi pak nga Dhërmiu edhe... Ti Melon, çdo të ti Melon? Nuk ka asin kuptim. Është jesh një emri bezdisëm dhe i gjatë. Okay. Jeni nga Dhërmiu? Jam nga Dhërmiu. A keni toka në Dhërmiu? Plot. Plot? Plot? Jo, pak. Pak, okay. A ka Tropojan që kanë ndërtuar të tokat? Ma do mëndje. Okay, Veriu dhe Jugu janë bashkë. Po. Jetuar tërkitje për të gjithë. Ti Melon, sukses e la. Faleminderit. Si jeni, unë jam Leo dhe nëse po pyes një vetën, përgjigja është po, kaq në siklet do jem tërkohën, derisa të mbaroj. Sigur mos mjafton dhe kjo emocioni që kam për para kamerve, më desh të zihesha edhe me çunat e produksionit nga mbrapa, sepse më thanë, nuk do të nxjerim në emision se ti dukesh nga këta tipat që vetëm promovon veten dhe këtu nuk ka reklama falas, promovon veten, mua më thanë, ti më Leon Gjikopull në Instagram, mua më thanë promovon veten. Një është të çuditshëm. Lexova në internet që të pastrosh dhomën edhe të shtrosh krevatin çdo mëngjes, të bën shumë mirë për shëndetin mendor. E thash o zot, shqyr më në fund një lajm i mirë për pastrusen time. Sa mirë. Super.
Shpun kam unë me pastrimin. E dashura ime nuk di t'japi shumë mirë makinës, se ka edhe nxefet shumë shpejt. Dhe kam gjetur një zgjidhje të shpejt për këtë gjë. I kam vënë një sticker mbrapa makinës që lexon Bieri Boris nëse suporton Luizin. Dhe ajo tani mendon që të gjithë shqiptarët janë të fiksuar pas Big Brotherit. Dhe jo se është ajo shofer e keqe. Jetojmë në një kohë që fatkeqësisht duhet nisë çdo fjali që thua me jetojmë në një kohë që e fortë. Po jo, jetojmë në një kohë të çuditshme, jetojmë në një kohë ku komedia shkruhet vetë. Unë që jam komedian ndihem shumë e fat sepse puna ime është shumë e thjeshtë. Unë mund thjesht të hap lajme, të lexoj të përditshmet edhe ja ku është komedia. Le të jap një shembull të shkurtër. Në një shtet të vogël ku 70% e popullit nuk e di se çfarë është një podcast, kush tjetër vetë se kryeministri i vendit vendos çfarë mendoni ju? Të hapi një podcast, ai vendos të hapi një podcast, edhe po duke vetja shumë nga këta gjykuesit para gjykues, edhe thash, okay, mënyrë ta dëgjoj të paktën episodin e parë, edhe nuk ishte keq, ishte okay. Sepse fliste për faktin që Erion Velia do bëjë kryeministër pas ti, edhe rroga mesatare në Shqipëri do të shkojë 900 euro. Edhe thash, okay, të paktën ka humor, nuk është aq boring sa e prisja. Nuk e di nëse puna e paguar e komshies time është t'i bërtasi burit vetë çdo ditë, po nëse ajo është puna e saj, atëherë ajo është një profesioniste e vërtetë. Nuk ka si ajo. Ajo është më e mira. Nëse t'i bërtasësh burit, do ishte një sport. Ajo do ishte, nuk e di, Cristiano Ronaldo aty sportit, ose për ju që smeni futbol, smeni vesh nga futbolit, do ishte Messi aty sportit. E kuptoj. E kuptoj që të bësh humor me dhunën në familje nuk është, është pak e sikletshme. Kështu që për herë kam menduar, po sikur të shkoj te shtëpia ti komshiu tim dhe ti them, plak, u bën 2 vite që po të bërtet ditë për ditë, ose ndahu edhe ik, ose blie bukën pa feta ta ka thënë 100 herë. Sa të vështirë ke, ka marrë vesh gjithë pallati. Na ke sikletos gjithë, na është bërë refren, buka me feta thahet shpejt në mes. Sa të vështirë e ke, po e bën Kastile që vazhdon ta blesh. Kam vënë që në Shqipëri është pak e vështirë të bësh humor me familjen. Jemi shqiptarë gjithë kemi një familje të çuditshme, po unë do mundohem t'ju tregoj pak për familjen time. Unë në shtëpinë time jam më i vogli sepse të dy prindrit i kam më të rritur se vetja. Dhe gjyshrit i kam po ashtu në atë botë, janë darë nga jeta. I keni parasysh këto shprehje të çuditshme që thot mami për shumë vjen dhe thot, pse nuk je sa gjysma e tyteti? Po mami, jam sa gjysma e timeti, se kështu funksionon gjenetika, jam fik sa gjysma e timeti. Ose kanë këto... Okay. Kanë këto krahasimet e pavënda. Kur ishim ne sa mosha jote, ne të bëm ty dhe blem dhe një shtëpi në Tiranë me kursimet që kishim. Është totalisht e pavënd si krahasim. S'keni pse duhet të rokisni, është. Sepse kur ishin ata sa mosha ime, një shtëpi në Tiranë kushtonte, nuk e di, 13 qindarka dhe 2 pako fara. Kurse tani një shtëpi në Tiranë kushton, nuk e di, 300.000 euro. Unë që të gjej 300.000 euro duhet të shes njërën veshk edhe tjetrën ta lë kolateral në bank. Okej, okay, s'është e keqe. Apo se janë bërë këto bankat e sot me këshu, me këto teknologji të reja, me karta, jo electronic banking, që janë këto ka lezet, do në futesh në bank për të requr rrogën, për 3-4 orë ke mbaruar punë, është...
ose kur thon justifikime të tipit, ok, nëse nuk blen dot shtëpi, atëherë dil me qira. Po pra, fix, do të dal me qira. 400 euro qiraja në fund të botës, mes Lucës Astirit. Unë jam komedian, e di çka duhet bëj unë që të marr 400 euro në muaj, duhet të bëj këtë stand-upin që po bëj për ju. Duhet ta bëj edhe 5 herë të tjera në 5 vende të Tiranës dhe pastaj rrugës për shtëpi të gjej 400 euro. Sepse komedian në Shqipëri nuk paguan asnjë gjë, kështu që okay, faleminderit. Unë kaq kisha. Okay. Lini bakshish kamarierave. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ishte shumë i veçantë. Mua më pëlqeu mënyra jote të treguarit. Më pëlqen dhe qetësia jote, Plako. Je. As pak, jo, un po dridhem, nuk e di ku e pe qetësinë. Japi një dorë Tokidia. Ju falenderoj shumë. Nëse ju pëlqeu Timo Leoni? Timo Leo. Nëse po të uavë... Po përse s'ma thej që fillim, nëse ju përqehu Leo. Kam tre orë, nuk të gjoha fare, Plako, po mundet sa të maja më të emrin. Po, nëse ju përqehu Leo, që po shkruaj Timi Leon, ju atër duhet votoni në numrat që janë vendosur këtu poshtë, okej? Okay? Shumë falenderit, Leo. Leo, të falenderojnë. Shumë falenderit që erde, sukses e vlaj, jë papar. Falenderit, shumë falenderit. Një Eduard Drogidje për Leon. Okej, okay. Leo ishte me zezër, kiste pak po, emocione, po ishte jo, më pëlqeu. Jo, ma pëlqeu që cilë po. E Leos, e Tim e Leonit. Po. Më pëlqeu shumë, por jam shumë i lumtur për djalin e dytë që do vi tani Donald, sepse e ka emri shumë herë më të thjeshtë. Ftojmë në studio Aldo Dodën, e për shqiptar alla. Po. Aldo, si e la? Si e, mirë, si e, mirë, si kalo. Aldo që nga tip kingu. Okej, okay, mirë, suksese, të digjojmë qëfar do të thuash. Më mbrëma jërë dhe mirë se keni ardhur, unë jam shumë i lumë për e që jam të për para jush, dhe që është e vërteta, u zdallas që e nga shpia pak të hudrën. E kam si huqë fakt, jemi mishë të pandare, po që është e vërteta i kemi të buka këto zakone tonë, apo jo? Sepse gjithë bota jashtë është ndryshe kurse ne jemi mod veçantë në vla. Pra një shkallë më lartë, qofse gjithë bota jashtë një komshin ban i qenë e palatë, bëhet i bezdisën për komshinë për balë, a i shkonte e ke zoti qenit, ankohet dhe a i e qërton qenin dhe shkolli kërko falje komshinë. Kurse këtua? Qa ke më vla? Lev qeni ime, mirë pa me rakë, së regullojun. Lupi, skape lupi. Kose në gjithë bota jashtë kur fëmit shprejnë ëndrat e tyre dhe i thonë prindërve. Unë duat bëjmë këngëtar si Elgi Dota për shembull. A si që e ka dashnia, dhe prindi që i thot, bravo, i thot, ke për të boj, i thot. Çdo ëndër mund të bëhet realitet. Kurse këtu, vajte i thashu babit. Po babi i thash, du mu po këngëtar i thash si Elgi Dota. A ti ke ikë për leshta, u bane tjeta për këngëtar. U po tha. Ose në gjithë bota njështë thonë, e more vesh, Greta ishte lidhë mi qumë. O nga e more vesh, i thot. Fëllan telefon me të dhe më tha, në regullë të rikëtu. Kurse këtu, e more vesh mi, Greta është lidhë mi qumë. Nga e more vesh, i thot. Mondës, filgjon, sot gjes. Ose, e keni vure kur përkëlegën shiftet jashtë tjetit dhe e që i thot për herë. Ti e maniqme. Oh, thanks, i thot e. Kushtë të tek ne? Se që kemi nefës makabër fare, vla, për në grënë sy, zemër, jemi këshu për herë. U ta homë shë alali jo cilikonë në ty mi. Biles kisha një onën presa kosh, merdim tha, o zemër tha, do me bo pust. Ti bërë në zemër, i thash, se fundja, i vestim për vetën e kisha. Kur më dhja, që e ke bo pust e mi thash. Jo tha, ka dalë taj metode e retha, që të riciklim dhja, mi tha, e marim nga poshta, e vejmë sipër. Do me thoni, thash, kur të pust ashtë, i vi me të pust. Pse ku me të pust tjetër, i thash. Ose e keni vure, se si porosistin të atë jashtë, kur ullën kafe, një kafe, thonë kajsh, kurse ne, s'na lejmë portët mërë dha. Më falë, sa shko t'i wirelessit, i herë t'futemi qik Instagram, ma sjellë kafe, ma sjellë i tavullë, shko ma pledhje paket taksirat, ma fshirë dhe pak tavullinë nëse që e ka pis, edhe ma njësë që i këtë ngrofë shënë e përso thamë. Më pasirë, vla, kjo është porosi. Po gjithës e si, ka ndryshu kodë, vla. Qo se atere t'vini daja tezet halat t'ishe me lumë të rybot. Kurse sote, për shemull, merë dajan kam mërë të fletë në shpis. Dhe ti që i thua atyre, thoi, si jam tu unë, kam hik, si jam tu. Po, e di shfarë më pëlqenë më tepër që është më interesante, këto dasma të shqiptare. Po, stresi fillon pa fillu e në të dasma. Pse do thoni ju, se qa do veshim për dasmë më dhe? Qa do veshim? Sa lek do i hedhim?
nuk flet vllai me vllan. S'lasin as kunatat, ku ti ulim? Mir këto. Po nuk flet as dhondri me nusën, se as rrugës përdasim. Si t'ja bojmë, halli madh. Fillon dasma dhe është ai momenti për herë që si qatun kërë gjithë njerëzit dhe shofin që është duart kameramani drejt tyre dhe ata që sa po kanë futur një tre kofsha pulle në gojtë dhe sa shofin kamerën e kalojnë gjithën posh me gjithë kocka dhe janë këshu për herë, keni vure? Po, nejse, fillon dasma dhe është ai momenti për herë, po për herë që si qatun kërë gjithë njerëzit dhe është ai momenti që fillon dasma, ca janë të lumtur, ca të mërzitur, ca të pijem deri aty ku zbamon, sidomos babi i mirë, është keq fare. Dhe ky është momenti i gjithë hallave të mia. Kape fuqiese, kape fuqiese, kape fuqiese. Ça janë pjata me mish, omëlcina, portokalle, kape fuqiese dhe e forta. Justifikimi që japi gjithmonë. Kemi një aty qenë të shpia, s'ka që ata në shkretit. Ju a tha zorët. Po me bo me pas që qenë është ka shme fata? Êshtë për të isha adhi që qenit për zodin. Ha? Për nejse, ju me ndoni se das me kam baru. Po në të vërtet s'kam baru akoma se ne shqiptarët kemi edhe dy javë material për me diskutu thashe themet se si doli dasma. Ha bëjo, falim njerët. Okej. Okay. Izi me Aldo, Aldo, Dodën. Të falenderojmë. Aldo, nëse ju pëlqeu Aldo. Ndihemi Doda? Doda, po. Doda, Doda. Po që ke Elgi Dodën? Asë gjë pra. Nëse ju pëlqeu Aldo Doda, mjafton të dërgoni një mesaj në numërat e shkruajtur këtu poshtë. Hey, ajo me dasën, me qenin, më ka ndodhë mua, vërtet plako. Edhe kur pas ta këta kushurin, që meni në mishin në përqeska, i shkova një vizit pas dy ditës nga shtëpia dhe ndjeva era mish të pjekur. E uton? I thash, më i thash, nuk e ajë qeni mishin pa pjekur? Unë... Jo, të falenderojmë të ishë shumë të ishë që erde, edhe që nga këna që plako. Okej, suksese. Suksese, Aldo. Nëse u përqeu, Aldo, e, mos aroni, të goni mesaj. Okej, Romeo, më përqen shumë kjo rubrikë, sepse ma antë kësaj rubrike, ne kemi mundësi që ti promovojmë të rinë që kanë qef të përnumorë. Po, dhe unë i themi se mirë se të vini, nëse keni qef thjeshtë, në shkruani shumë thjeshtë. Edhe bravo i qofë për guximin ata që kanë ardhë dhe do të vinë. Okej, kështu e mbyllim dhe këtë emision për sonte, falemderi shumë që në ndoqët, falemderi shumë që në përkrani qdo javë, edhe që nga për një pjesë të shpistuaj. Si e një puntat në arshme, të prende në arshme, ora 21.00 me një super puntat. Betëm në Top Channel, ju duam. Ju duam shumë.